nuk ka ende një datë për votë e Sali Berishës pas datës, dhe, dhe. pas zjeveve datës 14 maj. Po, pristë e Sali Berisha këtë moment të, të ulej me deputetet dhe të aqojtë gjithë partin në zjeve dhe të përfshirë dhe deputetet që nuk kanë qenë të përfshirë në këtë proces, pra do të kemi një zjeve në gjitha strukturat, apo vetëm që është në votë Ja, do respektohet statuti. Statuti respektohet në zjeve lokale, unë mund të jemi vetëmi kryetar partije që votë do vëtë besohet, e ka shkujtu statutit, do vëtë besohet. Po, do, më lidhet kryesia ta përsaktojnë. Por, këtu ka i gjë, shkoj pak me gjatë, se që mund ta kishim parashikur, sepse uh, a ju libri zi, i zjedhe që botohet për herë të parë në 32 vjetë të këto për masa, është bërë njërë në 2001 dhe është bërë me efikasitet Por libri i zjedhe kërkoj punë shumë shkoj Dhe nuk mund të shpërqenroheshë me një fjallë. Ka e është një dokument sa komtar, aqë dhe nërkomtar. Për funoj ju, kemi bën takimet, ka fillu analiza, do vazhdojmë analizën, do mlidhet kryesia, do përcaktoj datën se kur do votë besohet, kryetari dhe kryetari do votë besohet. Êshtë e përcaktur në statut, statuti do, do zbatohet. Për i Sami Zyraj nga Ora News. Uh, një dit më parë në një intervjis për Ora News, kreu i pdu shpëtimi Drizi, tha se i shaleati juaj keni bashkunuar disa herë, jeni ndarë dhe jeni bashkuar me të, tha se a ka shumë të vështirë që të ullet në një tryez me persona të cilët uh, e mbështesin Fredi Belerin. E mbështesin? Uh, Fredi Belerin. Po. Pra, e duke ditur që Shpetim Idrizi ka 4 deputet, zoti Berisha, mes një personi, Fredi Bederi, që është kandidat për kru, është shkrytari bashkës Himarës, dhe 4 deputetëve në kuvondin e Shqipëriz, pse ju po rezikon një shumë duke mbështetur Bederin dhe duke mos bërë tentativa për të për të marë votat e 4 deputetëve në këvëndën e Shqipëris. Mund të them dhe ze në mënyrën më më të sinqerët, më të ashtu. Qeshtja Fred Beleri është një qeshtje themelore që prek sa Fred Beleri se cilin për jush këtu dhe gjdo shqiptar. Shumë i thjesht ekuacion. Fred Beleri që nërë në burë nuk lejohet të bëj betimin në kundërshtim me precedentin dhe në kundërshtim me ligjin. Ligji dhe precedenti të tyroj drejtorin e burgut, me roje, të nëzjer nga qelia, të qoj të bëj betimin dhe të këthej në qeli. Sepse, po, sepse është i pa fajshën. Kjo ka ndodhë me deputet tanë, kur në pushtet ishte Fatos Nano, i cili respektonte ligjin dhe kushtetutën. Kjo ka ndodhë në Kosovë me Zotin Samil Ushtaku, i cili shkoj nga Burgu në zyrën e kryetajt komunës, i shoqruar nga Euleksi dhe Policia Kosovës, u betuar, dhe u këthyë për sërin qeli. Që Qëfar ka këtu që pra kemi të bëjmë me mohimin e parimit themelor të prezumimit pa fajsis? Dhe kjo të garantojnë ty që është për gjdo qyetarë të gjdo racet, të gjdo komësie, të gjdo partije, të gjdo bindje. Dhe e dirame e shkelmon këte shkojmë dhe një hap me tutje për të ambyllë të problem. Si është kelmonit, pëse është kelmonit i këte në mënyrë kash flagrante, pëse është kelmonit? A e ditë, pëse? Po të them një gjë unë të, sa i fara mirë mund bënd të betimin, dhe në qofë se i ka të vërteta dokumentat se Fred Beleri ka ble vota, Ato shkoti, qoje, denoja ato gjërësot, gjërësot, nuk kanë dëgjur që autoritetet greket thonë në rëpritet procesin. Jo, ke dokumentat e ke dosin e titi, i ka ble këj vërtet votat, atër të betohet, bënja gjyqin dhe të marrë denimin për votat që ka ble, pa i s'ka ble vota. Êshtë e dyta, është dhe faqe më zezakoma. Ajë nuk ka ble vota. Ajë mbahat në burgë, mbi bazë një montimi të ardi veliu të tipit të sigurimit shtetit, të tipit të sigurimit shtetit, dhe ju e pa vetë si një gazetar, a i po hante një pjatë pilaf në 12 natës e thalë po, po shpërndate euro. Ja flagranca, e ajo që më ka bërë më për shtyvjën mua, një nën me tre fmi, në në dytë natës nga shtrati fmi vetë vetë, dhe qohët në vlorë, se ke marë para, s'ki shmarë asti leka jo. Pra me edirama e bën këte, se edirama e ka dosje borë, e unë me dosje falso, unë nuk jam kur dakord, dhe po të pranoj këte, pas taj pranoj të mos e ma gjemë. Kjo më shtu në muë, që unë të qëndroj fort, pas këti problemi, që s'ka absolutisht fund e krye, bazë mafioze për edirame, për, për trojet e himarës sepse Bolano nuk e lejoj, sepse Beleri nuk e lejoj, a tër, dhe trojët e himarës, këj ka shkullmue me të gjithë trafikantë të Shqipëris, do më ledhë tani dhe të Europës, ti qoj aty dhe të nërtoj parajsin e ti të drogës. Besoj se isha i qartë, edhe të fanërëj për pëtjen, në qeshtje themelore e të drejtave të njëriut, Po ti mos do të një se e ke bërë e ke dosjen me ka ble vota, po shumë mirë atë, qojën gjukatë, qëri gjukatë nuk e denon atë e poti, po s'ka ble vota, e ka, ka montuat të gjitha ardive lihu. Zionja Bëtë Njus, Zotë Iberishon, kam vetëm një pyetje, në kështë ju jeni duke ndekur të gjithë procesi,